kaq vite bash, pse mos bëjmë edhe një fëmijë? Gjithmonë kërkonte Gertit të kishte një fëmijë. Jo, unë kam pas gjithmonë kënaqësi, jo se Nada jo. Po gjithmonë ishte kjo që na shtynte puna. Jo çdo vit, po gjatë muajve, domethënë. Sezonit gjithmonë kishte preokupime, domethënë për sa i përket profesionit. Themi drejtën, profesioni është shumë i vështirë, domethënë një mungesë gjatë kërkon pastaj një punë të dyfisht për të rikthyer dhe ti je po në atë formë. Ndoshta do ishte edhe mungesë edhe për mua, sepse un gjithmonë çdo gjë, çdo lidhje, çdo kërcim, çdo koreografi, çdo punë. Por në fakt tregoj që ai gjatë kohës që un isha shtatzan kërceu. Kërceu bashkë me mamin e vet, ë? Jo, jo. Kërceu, jo, me mua un isha, domethënë jo si koreografe, jo prezente që ushtroshe për veten. 15 vjetëve kërceva un. Po kërceu me balerina të tjerë. Dhe si kaloi kjo? Yeah. Si kaloi kjo situatë? Jo, minut. Kërceva unë me balerin tia, kuptohet, në qofë se unë kam kërcyer... Plasi tjetëri, tha si ta zhjithë të problem, të bujmë një tjetër. 4 vjetë, vjetë. Ta më tjetër, kërceva unë jemi tjetër. Êshtë dhe kjo tjetër. Të pak të në këtë mënyrë. Në qofë se unë kam kërcyer, duhet a mendoni shumë mirë që miratimi vullën e kam marrë në kryetari. Si të kërcyer?